Rusia nuk sheh asnjë shenjë se do të marrë garanci që ka kërkuar për të rifilluar zbatimin e një marrëveshje që ja hap rrugën Ukrainës, një nga eksportuesit kryesor të grurit në botë, të transportojë grur përmes detit të zi, thatë njëjtën ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov. Pas një takimi me ministrin e jashtëm të Turqisë, e cila ndërmjetësoi marrëveshjen së bashku me Kombet e Bashkuara, Lavrov tha se Rusia është e gatshme të rikthehet në marrëveshje që nesër nëse kërkesat e saj plotësoheshin, por se nuk ishte asnjë shenjë që kjo të ndodhte. Rusia ka kërkesa për eksport të pandërprerë të grurit dhe plerave të saj kimike. Ne konfirmuam rëndësinë e përmbushjes së këtyre kërkesave në takimin ton të ministri i jashtëm turk Hakan Fidan. Ai shtoi se me ndihmën dhe kontributin e Turqisë, Kombet e Bashkuara kanë përgatitur një paketë të re propozimesh. Sipas Lavrov, perëndimi po pengon rrugën drejt një zgjidhje. Dy diplomatët diskutuan edhe për takimin që pritet të zhvillohet në Soçi të Rusisë mes presidentit Erdogan dhe homologut turk.